Përshëndetje, shikues të Klan Kosovës. Shëndërtimi i Kosovës është tema e sonme, edhe pse realisht konsiderohet si shëndërtimi është punë e kryer në kuptimin juridik. Pra sy se shëndërtimi vazhdon gjithmonë të jetë prezent të secili shtet me mënyrat e ndryshme. Megjithatë, janë disa çështje, 4-5 çështje të cilat rrugës kontestohen ose bëhen të rëndësishme për të diskutuar. E para, më njëherë të themi që Genti dhe Adri e kanë temën e gjashtë sonte për temat të cilat kemi konsideruar që janë më të rëndësishme për jetën publike në Kosovë dhe shtetëndërtimi është njëra prej tyre. Te pika e shtetëndërtimit zakonisht merret një referencë, viti 1991, e cili viti cili ka qenë realisht pika e parë e rrugëtimit të pavarësisë. Po flasim kështu të reagimit institucional në Kosovë, nëse mund të merret si referencë e tillë pa i prekur ato të kaluarat. Atëherë Genti, mirë se erdhe, pyetja ime e parë. Po, mirë se u gjej. Çfarë përfaqëson për ju pavarësia vitit 1991? Për dikë është fiksion, për dikë është pikë e kthesës historike, për arsye se aty merret pika. Jo, vetëm ajo 74 si më vonë u bë pjesë e debatit të Vjenës. Po flas debatit juridik, por për ty çfarë është viti 1991? Jo, po këtu duhet të paraprakisht diskutohet një para epizod për shkak se revolucioni antiburokratik i pjesës dytë të vitit 1980 eksploaton gjuhën e ideologjisë socialiste të kohës për thjeshtim të procedurave burokratike dhe socializim të shtuar të shoqërisë, për prapë atij qëndron një kërkesë për krejtësisht etnike për fuqizim të pozicionit të Serbisë në kuadër të Jugosllavisë në përgjithësi dhe në raport me Kosovën. Kjo riaranxhimi që pason tutje manifestohet në ndryshimet kushtetuese të vitit 89, ku Kosova përkundër shteteve tjera mbetet totalisht në vakum institucional dhe i suspendohen gjitha mekanizmat që i ka pas paraprakisht prej gjykatës kushtetuese, kuvendit edhe institucioneve tjera të sigurisë. Në këtë situatë të e njek linjën e vitit 99 të deklarimit pavarësive të Kroacisë dhe të Bosnës, referendumi i shtatorit vitit 1999, deklarimi i pavarësisë që pason, është i rëndësishëm në disa nivele. E para, përkundër faktit që ka qenë vetëm një deklarim formal, që ka qenë veprimi i vetëm për rrethonat e kohës që ka mujtë mundërmor në reagim të ndryshimeve, për që një signal të konsiderushëm ndërkomtar për mos pajtimin kolektiv të shqiptarve me statusin e ri, dhe të njëjtën kohë është paralajmërim i padëgjueshmërisë masive qytetare që përhapet vitet e 90-ta. Në anën tjetër është një faktor tjetër ndërkombëtar i cili është tepër i rëndësishëm u përmend, për kitazi me tendencat për zhvillim të demokracisë pavarësisht se të disa e quajmë fiktive vitet e 90, kjo duhet më pa në kontekst ndërkombëtar. Rritja e incentivës demokratike në perëndim, mas mirti për shembull shihet në rastin e Çekoslovakisë dhe Slovakisë. Përderisa forumi civili Havelit është tepër efektiv në konsolidim të demokracisë në pjesën çeke për shkak të mbështetjes ndërkombëtare, në Slovaki për shkak mungesës të mbështetjes ndërkombëtare fiton Majçari, po mandej Majçari vjen pikërisht për shkak të presionit ndërkombëtar në mes vite pjesën e dytë të viteve 90. Kjo do me thonë që iniciativa demokratike ka qenë esenciale në përcaktim të trajektorës demokratike ose autoritare të shteteve mas vitave 90. E njëjta tendencë është për shembull edhe në Rumani. Problemi është që kjo skemë teorike mundet më apliku për me shpjegu edhe shëndrimin e kërkesave etnike. Dhe në Kosovë, përderisa në atë botë kanë ekzistuar lëvizjet ilegale, majtistë të cilat e kanë artikuluar kërkesën për pavarësi, kontributi kryesor ka qenë lidhshmëria e pavarësisë me demokracinë dhe kjo mund të mirret, domethënë, pavarësisht se trajtohet një formulë tepër e thjeshtë për rëndësinë e kohës, Rugova ka një kontribut veçantë në demokratizimin e kërkesës për pavarësi, ku nuk konceptohet vetëm si sistemi i organizimit shoqënor, po edhe si themeli i kërkesës për pavarësi. E dyta është etablimi i institucioneve paralele, që disa i quajnë fiktive dhe simbolike, por në vetvete ato kanë qenë shenjë rezistencës civile me impakt tepër të rëndësishëm në arsim. Atë botë Femiagoni e shkruan një shkrim dhe thotë Serbia e ka paralizuar sistemin edukativ pikërisht që ta rifunksionalizoj ato, për shkak se në këtë formë i rrit aksionet politike për me imponu autonomin. Dhe konsistenca
edhe refuzimi i zgjedhjeve i bashkangjitjes në zgjedhje të LDK-s në atë botë ka qenë, krejt kjo është dëshmi e një konsistence institucionale e cila ka qenë esenciale në prezervim të paralelizmit dhe diferencimit prej autoritetit të Federatës Jugoslave atëko edhe përkatësisht Serbisë. Dhe elementi i tretë është delegjitimimi total i sistemit Miloševićit në Kosovë edhe sensibilizimi jo vetëm një krize humanitare në Kosovë, po edhe një komuniteti që në shumicë absolute ka një kërkesë për pavarësi. Zhvillimet e Daytonit, mbasi i rikonfigurojnë parametrat e zhvillimit të situatave, ekziston një tendencë në atë kohë në tri nivele, e para vrehet për shembull me kohën, e cila pavarësisht domethënë që ndonë një pozicion të njëjtë kundër sistemit Miloševićit, kontribon në pluralizimin e mbrëmshëm të Kosovës. Në arkivat e kohës mund të vrejnë tri karakteristika kryesore të kritikës ndaj LDK-s atë botë, funksionaliteti i strukturave paralele, kritika ndaj demokracisë, me qenë se është kritika që rrugova po qeverisë në mënyrë autoritare dhe jo demokratike dhe pluralizmi është fiksion, edhe treta është denoncimi i vazhdueshëm i mbështetjes ndërkombëtare, të thonë që ai nuk ekziston në praktik dhe duhet gjenden solucione tjera. Është revolta e studentave për rikthem të universitetit dhe shfaqja UÇK-s. Gjitha këto zhvillime mas Daytonit në fakt janë një signal që është e nevojshme një dinamik tjetër politike dhe të operohet jashtë kornizës të fiksuar të institucioneve paralele. Por pavarësisht zhvillimit kësaj dinamike më vonë dhe shndrimit total të shfaqjes totalisht një kornizë të re institucionale mas rambujese tutje, epizoda e pavarësisë Kosovës e vitit 91 është pavarësisht se s'ka pas ekzistencë materiale, nuk mund të reduktohet thjesht as në fiksion, me qenë se në vetë vete ajo përmban një trajektore të gjatë të popullit Kosovës në rezistencë kundër regjimit dhe në anën tjetër shprehje simbolike në afirmim të kërkesës për pavarësi. Adri, kjo është interesant, kjo pika e referencës në atë një, pra syse të gjithë e kanë marrë si fiksion, edhe fiksion politik edhe juridik, natyrisht juridik po se po, edhe pse ka ekzistu si referencë, me gjithatë ka qenë referencë e kohës për të vazhduar një politik e cila ka pas një pushtet moral, edhe pushteti moral në Kosovë ka qenë bukur i fort. Absolutisht që është një ngjarje e dobishme dhe e vlefshme në historinë tonë, pavarësisht se realisht ajo nuk u përputhol me në një përjetim ose me në një realizim ose vënien jetë diçka konkrete, por ajo shërben si një lloj një forme e një deklarate më vete e popullit shqiptar nëpërmjet përfaqësuesve të vet, duke ditur që nuk do ishte çudi që serbët të skenonin diçka të ngjashme me kuvendin e Prizrenit të 45-s, Koriku 45, ku u gjetën edhe janë 40 shqiptar aty, edhe bashkë me një pjesë mirë të pjesëmarrësve të Këshillit të luftës. U gjetën në 89 në suprimim autonomisë. Po, gjetën dhe atyre. Po, i mora me radhë, pra i gjetën dhe atyre, i gjetën 25-ën, u gjetën dhe 89 për suprimimin. Pra do i gjetën dhe sa kujs link, do e sajon të sigur kërë zërë i më vërtet i shqiptarëve. Pra, ky akt në farë mënyre i parapriju një ripërsëritje një situatë, ku do dukej sikur gjendja merrte miratimin e të qeverisurve, pra gjendja e okupimit, riokupimit të Kosovës dhe vendosjes së presionit dhunshëm edhe militarizimit të Kosovës, nuk ishte diçka që kishte marrë miratimin e të qeverisurve. Sepse do ishte sajuar diçka si 25 ose 89-ës, që në farmën të legjitimon të këtë që, se e kështë e bërën parë Serbia. Dhe kuptohet që da një sinjal, edhe pse i zbet dhe i mekur, për nuansat e mirëfillit të vullnetit të popullit shqiptar. Me atë, unë e shohë pak edhe pak interesante atë veprim në kuadrë të diskursit të soqëm politik, përsa i përket farmënyre rrugëtimit që ka bërë Kosova më tutje. Edhe shërben dhe me vërtet meriton të përdoret si një lloj letër lakmusi të hapave të durë që ka bërë Kosova. Dhe jo të ngutur, e të mirë peshuar, sepse vullneti ka pas atëre shqiptarë për qenë pavarë, vullneti kam pas. Bile, ashtu si kurse ndodhi në the njëshi këtu, ndodhi referendumin në 10-11 janar, në the dyshit në Maqedoni, aty mande u shpal, pas atë referendumi ku 85% aty që morën pjesë shqiptarë, pra votuan, në 95% falë, votuan për formimin e Iliridës, për pavarësi, edhe në prill dhe u shpallë, në strug u shpallë, në 7 prill, mos ka bojë, diku atyre, ka shpallur edhe pavarësimi Iliridës, në më thënë, edhe qa ndonë më pas,
asnjë gjë, u shoshatën, së mos kur panë së ndodhe me Bosnjën, e ata që ishë në zelë shumë asakohe për të shtyru para një projekt pavarësimit Iliritës, një teritor që kishe 10.500 km2, po thuaj sa Kosova faktikisht edhe. U troqen, pra e them këtë gjë për të kuptuar që pa u përgatitur kushtet, edhe pa ndërtuar edhe një politikë reale, këto akte deklarative janë qesharake. Edhe bëhen madje, demoralizojnë qytetarët e kanë efekt kundërveprus, sepse veç nxjerrin në pafuqinë tonë për të realizuar aspiratat tona. Dhe nga ana tjetër shërben sot për të shtuar nivelin e mirënjohjes në momente kur akuzat ndryshme të opozitës e kanë çuar në minimum, mirënjohjes ndaj aleatëve tanë, ndaj Perëndimit, ndaj Shtetit Bashkuar të Amerikës, edhe aleatëve të tjerë të NATO-s, për kontributin dhe rolin kyçi që kanë pasur në pavarësimin e Kosovës. Se një gjë është, më thënë, vetëm thjesht që shiko, kemi vullnetin e popullit edhe s'ka që e thyen vullnetin e popullit, edhe një gjë është rezultati sotshëm, edhe ku shpallja e pavarësisë në 17 shkurt në vërtetë u materializua, sot kemi 113 shtete që na njohin. Sepse po shohim çfarë po shohim? Po shohim për shembull Katalonin. Edhe ata e bënë referendumin, edhe ata shpallën pavarësinë, tani që e arrestuan tani është këtë diçka që është fikcion i mirëfillt. Mund të talem e të vërtet reflektimin e kësaj në të njështë tonë. O një të gjithë edhe në Kurdistan, në pjesën e veriu të Irakut. Edhe ata e bëjë referendum, ma ata shpallën pavarësin, ma ndë e usë, bejën, e zmrapsën, asë gudzon me fornë njëri kush për atë gjë, si kurse bashkëpatriotët tanë, bashkëkomasit tanë me Iliridën në Maqedoni. Dhe arsye pse e përmend këtë lloj paralelizmi është për treguar që në politikën e jashtme, në politikën kombëtare duhet bërë hapa jo vetëm me zemër, por edhe me tru. Se vetëm me zemër në shkollën të 91-shi e shpallin pavarësinë, pastaj hopa nga ani e Lezit shkon Shkup. Ndërkohë që për të bërë pavarësinë mirë fillin një pavarësi qëndrueshme, edhe për të me të vërtet për të shkuar në atë që aspirojnë shqiptarët, kërkohet shumë punë tepër. Jo vetëm kërkohet sakrifica e luftëtarëve të UÇK-s dhe aleancimi me po themi Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe aleatë të tjerë, por është kërkuar edhe një lloj ndërtimi, një mirë kuptimi sa më të gjerë, një lloj konsensusi sa më të gjerë, është kërkuar edhe ka qenë e pashmangshme, edhe është shkuar në Vjenë, një shkuarje sfilitëse në Vjenë me grupin e unitetit për ta zgjidhur në mënyrë sa më paqësore. Mirë, do të themi të kjo lidhja. Po arsye që pse po e përmendë, është për treguar që neve pavarësisht kurajos, kuraja nuk është mjaftueshëm, edhe vullneti të mirë nuk është mjaftueshëm. Kërkohet një lloj mirë kuptimi të rrethanave situatës në veprimet që bëhen. Sot për shkakun që flasim neve, jo vetëm kurdët që janë diku 35 milion, por ka diku te 600 grupe etnike, të cilët kanë lëvizje të tyre politike të mirë organizuara për pavarësinë e popullit tyre. Sikur se janë Katalonia, sikur se janë Baskë, dhe sikur se janë shumë të tjerë në vendet tjera. Ti bëhet pa fund. Dhe popullit të mëdhenj, po themi, të shumë numër. Edhe popullit të pasur. 25, veç në Myanmar ishte 25. Pikërisht. Pra, edhe popullit që është shumë të pasur, për shumë që janë Katalonia, si është provinca e dytë me pasur e Spanjës, faktikisht. Edhe pra nuk ja dalin. Pra, kjo është një moment edhe reflektimi, për të kuptuar që me të vërtet ne shqiptarët jemi fatlum. Edhe duhet edhe me reflektu që mbase me të vërtet do kishim dashur me shku më mirë kjo 10 vjetori i viteve të pavarura. Edhe do kishim dashur mirë me shku më letë pavarësimi, për ku shojmë të tjere, do të kuptuar që shikor, ne jemi shumë fatlum. Mirë, atër, pra, kjo pjesa fatlume... Yun, me të mira dhe të shqiet e veta, së të mos këpër pasush këto veprimet me zemër për patru, po themi, në të njëshit, edhe që nuk quan gjikundi. Dhe të këpa parasysh edhe të vendet tjere, popullet tjere, më të mëdhenjë, në më të pasu se neve përpishen. Atere duhet që neve ta kemi një loj këthimi besimin vetë vete, dhe respekti për të rrugëtim, në kushtet e tarnishme ku ka një loj demoralizim dhe depresioni kolektiv, që po them, unë po marrë guxim me thënë që ka një lloj depresioni, sepse shoh... Kjo depresion që lidhë me mirëqenin. Jo vetëm me mirëqenin, po edhe në përgjithësi me shtetin, sepse janë pritshmëritë egzageruara, të cilat nuk janë përmbushur. Janë dëshira masë më të mëdha se që mund të sillte realiteti, që nuk janë përmbushur, edhe ka qenë që shumë shqiptarë për shembull të braktisin. Për shembull,
Mësa di unë, ka 36.000 qytetarë të Kosovës që kanë qëndruar nga shtetësia e Kosovës prej kur është pallu pavarësia. Vetëm në janar shkurt të 2005-s ka shkuar për kërkuar azil 5% e popullsisë Kosovës. E bëjmë fjalë për një popullsi që ka qenë, si thua, model në nivel global të refugjatëve që kthehen gjithë në shtëpi. Brenda 10 ditësh. Brenda pak ditësh, pra. Në kohë dhe ishte një model edhe pak vite më pas ne shikojmë një tendencë të kundërt. Pra në kushtet e kësaj demoralizimi, ky është lajmi i mirë. Lajmi i mirë. Atëherë po kthehemi te kjo pika referencë që përmendi Adri, por megjithatë Rambujeja për një pjesë është konsideruar që hapi gabuar. Për një pjesë vendim historik. Për një pjesë Viena u konsideruar që pavarësia mbikëqyrur ose fillet e pavarësisë mbikëqyrur janë të rruga për shtetë ndërtim në plot, për tjerët si të padishëm dhe rruga e papërfunduar e pavarësisë. E tash këto janë tona procese tepër të komplikuara historike, po kështu në pak në formë skematike situata që ndronë kështot. Gjykimi Rambujez zakonisht duhet shmonget prej dy kesh kuptimeve të mundshme. E para është sepse në nënshkrimi i saj i mundshme zakonisht lidhët me marveshjen e astisarit që në Mirdinit dhe Talbotit që ndodhë 3 muaj ma vonë, ose shihet si kur kapitullim historik. Vendimi për me shku në Rambuje dhe diktohet prej dy faktorve, e para është thyrja e entuziasmit politik të fillim viteve, të fillim pjesës prej janarit dherin mes të vitit 98, ku e kanë kontrolu të 40% teritorit, mas ofanzivës verës edhe eksistenca e UÇK-s vjet në pikpytje, ka një rikuperim mas marrëveshjes Holbrook-Milošević, po jo në shkallë, do me thonë, sot prodhohet rezistencë serioze në raport me kërkesat politike që i kam pas. E dyta është të shanca ultimative e UÇK-s për etablim të kontakteve politike në nivel të nalt, dhe treta është që pavarësisht nëse kish mundri marrëveshje ose jo, për UÇK-n ka qenë esenciale fitimi i kohës për rikuperim organizativ. Jo rasisht një pikërkesave të para mas shkurjes në Rambuje, është armëpushimi. Tash, Rambujeja ka ana e Kosovës parashë autonomi substanciale, rishikim të negociem të statusit mas 3 vjetëve. Në nënshkrimi i saj për prizmit Kosovës, nashta nuk është qaq progresiv me interpretu për kanë vështrimit të statike, por kishme qenë te për regresive mësë mund nënshkru. Por problemi është që Rambujeja nuk mund të ledzohet thjeshtë si kur marveshje juridike. Për shkak se për Sërbin, ka qenë te për problematik, për shambull pjesa 8 e aneksit B, e cilja parashe qarkullimin e trupave të NATO-s në këtë teritorin e Jugoslavis, gëzimin e imunitetit plot, ljargimin e taksave, që praktikisht nuk është që e kishë mundësu autonomin e Kosovës në kuadrë të Jugoslavis, po e kishë lënë Jugoslavin pa sovranitet. Kështu që sfida në ledzim të Rambujes nuk është vetëm ledzimi i normave të fiksuara në tekst, po me po që u shatojnë vetë shëndruse, sepse mundësojnë një realitet krejtësisht tjetër politik. Ajo që ka ndodhë mandej me marveshjen atisari që në Mirdin Talbot, është pikresht kjo, që bot kompromisi i largimit pljot trupave sërbe prej Kosovës, që me marveshje të Rambujes jonë para po të qëndrojnë në kufi një numëri të caktumi forcave, po largohen trupat sërbe në këmbim të rezolutës një 244, e cila met po ashtu problematike në disa nivele. Tash, disa autorë konsiderojnë që, për shambull, Veleri konsiderojnë që me njëherë konteksti mas Rambujes qërëshorë në thënon implikon de facto pavarësi. Disa tjerë menojnë që ajo është vetëm tranzicion për etablim të autonomisë. Fakti pse statusi nuk u zgjedh, që është para pa për 3 vjetë, besoj jënë 3 arsye kryesore, e para dhe ma e thjeshta është mungesa e konsenzusit politik mrenshëm edhe një konfuzion enorm, një polarizim i skajshëm social që ka egzistu në Kosovë. Komponenta e dytë është rikonfigurimi total. E para është edhe tendenca e bashkësisë ndërkombëtare për largim të Miloševićit për pushtetit që manifestohet me sponsorizimin e revolucionit të tëporit në Serbi, tetorit vitit 2000, edhe faktori i tretë, për jo për nga rëndësia, është 19 shtatori i cili rikonfiguron totalisht politikat e Amerikës dhe e zhvendos fokusin dika tjetër prej Balkanit. Për kundër të në faktorve, më besoj që për derisa përmbajtja nuk ka qenë e përcaktuar nivel të organizimit institucional, me gjithat horizonte i cili është impliku, ka qenë pavarësi. Soj përket paketës atisarit dhe pavarësis të mbikëshyrën. Paketa atisarit ka ardhë pikrisht negociatat e Vienës, si kur tendencë për
ridefinim të rezolutës 1244 në mënyrë që zgjidhja e statusit të Kosovës të shkon nëpërmes procedurave të Këshillit të Sigurimit. Edhe dizajnimi i negociatave kur është bë pikërisht me aludimin që pranon Serbia. Ndryshe prej Rambujes, për shembull paketa e Atisarit nuk përmban kërkun afirmim të sovranitetit as të Kosovës as Serbisë, për shkak se është dizajnuar sikur aranzhman institucional i cili hap mundësi për një konsenzus tjetër politik në zgjidhje statusit. Jo rastësisht pastaj, Atisari e ndon pakën si përmbajtje prej rekomandimit letrës që dërgon në OKB, ku rekomandon pavarësi të mbikëqyrën për Kosovën. Mas dështimit të 5 rezolutave të sponsorizume prej shteteve të bashkume për me anullu rezolutën 244, rikonfigurohet strategjia dhe shkohet ka koordinimi i një anshëm, ka shpallja e pavarësisë dhe njohja e shteteve të veçanta të pavarësisë. Tash, dy alternativa kanë qenë, nëse procesi i Vienës nuk ka qenë i mirë në vetvete në përputhje me kërkesat tona kombëtare, kanë qenë shqyrtimi i alternativave në dispozicion, kallëzon për rrugtimet e mundshme që kanë qenë në proces. Një në anë ka ekzistuar kërkesa për revolucion me 200.000 qytetarë për me rrëzuar mikun dhe me bindë Rusinë që me shfuqizuar rezolutën 244, në anën tjetër ka qenë procesi i koordinuar me bashkësinë ndërkombëtare. Kërkesa e parë është totalisht jo realiste, marrë në konsiderat për shembull politikën e Rusisë, e cila ka qenë jo që nuk ka pas vëmendje për 200.000 protestues, po ka qenë skajshmërisht e dhunshme prej viteve 2000, me luftën e parë çeqene në 93, me luftën e dytë çeqene mandej, me konfliktin Abkazi, me involvimin në konfliktin Nagorno-Karabah me midis Azerbajxhanit edhe Rumanisë, kështu që konceptet e saj, edhe Armenisë, kështu që angazhimi i saj gjeopolitik ka qenë tepër më i komplikuar se sa mundësia e një revolucioni të brendshëm që e bind ato për me ndrru votën. Në këtë kuptim nuk ka pas zgjidhje tjetër për te këtyre binarëve diplomatik, ku un konsideroj që ka qenë një potez i gabum dhe kjo në të mirë të Kosovës i Rusisë, ka qenë mungesa e shfrytëzimit të saj i grupit drejtues ndërkombëtar. Për shkak se grupi drejtues ndërkombëtar ka qenë autoritet mi ICO-n për me monitoruar zbatimin e pakës të Atisarit. Rusia i ka bojkotuar ato mbledhje dhe në fund në vitin 2013 është vlerësuar që paketa e Atisarit është projekt i përmbushur, Kosovës i heqet pavarësia mbi këshyrën. Nëse Rusia kishte shfrytzuar hapësirën e garantuar ndërkombëtare nëpër ato institucione, procesi i pavarësisë mbi këshyrën kishte qenë tepër më i gjatë dhe edhe Kosova, nëse pra, në këtë kuptim, nuk e ka realizuar skenarin ideal të kërkuar, në fakt, megjithatë e ka shmangë një skenar tepër radikal që kishte qenë tepër negativ në stazat afatgjate të konsolidimit shtetësisë. Atëherë, paka shumë... Vetë se fundi i pavarësisë në bikëshyrën nuk nënkupton fundin e shtetësisë të kontestuar, ka një dalim konceptual, po e elaborojnë ndërkohë besoj. Jo, me gjithë atë të kjo pjesa e kontestimit ose pavarësisë kontestuar do vimë ma vonë, por Adri, pyetja ime ka të bëj me alternativen. Referenca 2004, sëse ato që quen demonstrata vitit 2004 që kam pas pasoja, që thuët se ato demonstrata kanë sjell decentralizimin dhe kanë shpejtuar për realisht Vienin. A ka pas alternativ Viena dhe pavarësia e mbikëqyrë? Duke nëse mundesh me marrë referenca dhe Rambujen nëse duhet të kjo pikë. Po për Rambujen më të thosha që ka qenë një lloj konteksti i tillë ku s'ka pas mundësi me plas plan 2. Do të thonë, do kishim dashur neve që mos shkonin të luftonin, po themi 0.9% e popullsisë sa ka luftuar, po të kishin luftuar 30-40% e popullsisë, atëherë do ishte ndryshe sapet në teren. Pa. Por nuk ka qenë ajo realitet, kështu që mendoj se ka qenë veprimi më inteligjent i dur. Kuptohet që dëshira është e madhe dhe ka tu një dillim midis maksimalistës idealiste dhe realistes kontekstuale. Dhe aty ka qenë një veprim realist edhe i lidhur nga konjunktura që ka çuar mendimin tim në një veprim të drejtë historik siç ishte në shkrimin mbrapa të Rambujes, që mandej pastaj edhe u dëshmua se ishte till, sepse i hapi rrugën ndihmës perëndimore që çoi drejt çlirimit të Kosovës. Dhe në këtë aspekt u mendoj se tashmë historia e ka sqaruar veten dhe ka dëshmuar që ka qenë vendimi i dur dhe vendimi i drejtë në atë kohë, në atë moment me ato rrethana.
dëshira do të ishin të mëdha, pa dëshira do të dëshira do të ishin ta kishim shëru, si që ishte edhe betimi i ushtarë të shqishin të Kosovës, me shëru të ratrojet. Por, janë e thrana tila që diktohen edhe gjemë inteligent që mund të bëjë një lider edhe një dhejësi, po themi, politike është që të mos qojë në anhilim të edhe azisim të veprime vetëm për pritshmërit e këzajgjeruara dhe, por, të shfrytëzoj rrethanat për të arritur maksimum në mundshëm në ato konjunkturë. Prandaj mendoj se ka qenë Rambujeja një rast historik suksesi tek ne. Unë në dyshit e mia i kam për Vjenën për hirë së vërtetës dhe për pakon Atisarit nëse ne mund të këshim një qëllë ndryshe. Unë kam përshtypjen që ne kemi lloj, na kanë hyrë në hisë në farë mënyre dhe kemi farë, jemi bëllëfaqë me farë hile në e përëndimit, pa qka se ne mandej për hirë të mirë supreme që neve kemi aspiruar të gjithë që është pavarësia dhe njohja ndërkombëtare dhe vazhdimi i mbështetjes së tyre në konsolidimin e shtetit, por do të patë parasysh diçka që për ta them pak në mënyrë të kuptueshme të thjeshtë, ne në Vjenë kemi negociuar për të mbyllur një çështje me Serbinë dhe lëshimet që kanë bërë shqiptarët në Vjenë. Dhe ne këtë duhet t'ia themi rindërtojmë narrativën tonë, edhe këtë diskutuam edhe para pak vitesh, që neve duhet të themi që e para njerë neve kemë bërë ato lloj kompromisi, duke menduar se po merrnim njohjen e Serbisë. Edhe futin në KB, realisht. Edhe futin në KB, po. Pra, ne kemi negociuar për të blerë një lop, edhe morëm një dele, sepse neve e zbatuam marrëveshjen, që neve e kishim ndërmend si pazar gatshëm për ta paguar, për të marrë atë gjendje që ishte këtu. Po vetëm sa ka qenë çmimi për me marrë dhe njohjen e Amerikës, për shkak se Condoleezza Rice, kur e nje pavarësinë e Kosovës si sekretare e shtetit, thotë që duhet të rrësojmë nga dishmërinë e Kosovës. Nuk ndërpreva, nuk ndërpreva. Pako statisarit. Unë nuk ndërpreva. Është vetë çështja e njohjes së Serbisë apo njohjes ndërkombëtare në përgjithësi. E kokon për të plataformën. Unë nuk ndërpreva më herët. Pra, aty negocimi është bërë për këtë gjë. Në bashkëpunim edhe me partnerë ndërkombëtar. Të marrë gjithë, edhe këta që përmendi me herët Genti, edhe Condoleezza Rice, edhe gjithë, që e mbështesnin negociatat e Vjenës, edhe gjithë negocimin që bëhej atje, bëhej me këtë lloj qëllimi, që shqiptarët në Kosovë do merrin këtë shtet njohur nga Serbia, do kishim kokëçare me Serbinë, prandaj pranuan gjithë ato lëshime, dhe pa dyshim aty përfshihet edhe njohja, sepse edhe u konsiderua si çmim jo vetëm për njohjen nga Serbia, por kuptohet mbështetja e ndërkombëtarëve dhe futja në OKB. Me tërheqjen e Rusisë edhe Serbisë në mënyrë unilaterale, nga një proces për cilën ishin dakord deri afër fundit. Domethënë me njëtat kushte, njëtat rrethana, faktikisht aktin po themi unilaterale kanë bërë ata, nuk kemi bërë ne. Sepse neve pikërisht si popull kemi qenë me vullnetin e mirë për të zgjidhur çështjet e kaluara në mënyrë paqësore edhe me një lloj bujarie të madhe për të akomoduar pakicën serbe, për të dhënë gjitha garancitë e mundshme që ata ndihen rehat në këtë shtet dhe që gradualisht fillojnë ta shikojnë këtë shtet si shtetin e tyre, dhe ose shtet huaj. Edhe kjo është një rezervë, kuptimin që kam unë, sepse mandej kjo rezervë nuk u trajtua shumë, sepse euforia dhe entuziazmi i shpallës pavarësisë në vetvete, pavarësisë rrethanave kushteve, e përmbyti këtë gjendë, domethënë, edhe ky lloj zelli dhe e vuri në hije këtë gjë derisa pastaj kur filluan andrallat e tjera që kanë të bëjnë me zbatimin e asaj marrëveshje. Por ama duhet me kuptu diçka në këtë aspekt që neve duhet të jemi vetëdijshëm që ne e kemi rënë dakord me pagu këtë çmim. Edhe pse në negocim kishim menduar me blet diçka më të madhe me të çmim, morëm diçka më të vogël, por ne kemi rënë dakord. Ka pasur njerëz për shembull që nuk kanë qenë dakord atyre. Shumë. Dhe në kushtet pluralizmit ta kanë drejtën e tyre, kuptohet. Me të vërtet, Kosova në aspektin e akomodimit të pakicave është në avangard, domethënë edhe i lë prapa edhe vendet tjera fqinje, po edhe vendet tjera të Bashkimit Evropian që pretendojnë se kanë standarde të larta të drejtave të njerëzve dhe të pakicave. Por ne jemi, kjo është një fait accompli, domethënë është një fakt i kryer që nuk kthehet prapa. Ne mund të për këshëri intelektuale, për zbavitje, bëjmë të vëre refleksionesh. Por faktikisht neve kemi atë lloj obligimi që kemi marrë përsipër dhe në kuadrat e obligimit dhe na ka njohur shumë shtete.
të cilat e kanë mbështetur Kosovën dhe kanë njohur si shtet të pavarë, sepse kanë pasur lloj garancie të pakosatisarit, e cila do të sillonte kushtet e përshtatshme jo vetëm për marrëdhënie ndëretnike brenda shtetit, por edhe për fqinjësi të mirë në rajonin. Ne sot kemi një shtet goxha funksional, që pavarësisht mënyrës se si është ndërtuar, ja ka dalë që të ka përcej problemet e dekolonizimit dhe të hapave të parë të ndërtimit të shtetit, edhe të jetë në shumë nivele i ngjashëm dhe krahasueshëm me vendet tjera fqinje. Unë se kam me kënaqësi të madhe ta them, por në shumë aspekte të shtetit ndërtimit, pavarësisht se kemi pasur të lloj linje të vështirë të Kosovës, nuk ka qenë një linje natyrshme, pavarësisht se saj Kosova ka dalë që të arrijë standarde të funksionimit të institucioneve, të cilat janë jo vetëm të afërt, apo janë konkurruese me vendet fqinje. Marrim këtu shumë elemente, marrim për shembull fakti që Kosova, edhe pse ishte e djegur prej luftës, edhe pse ishte shkatruar prej luftës, e ka dalë që të arrijë këmbje infrastrukturën e ndërkohë të mbajë borxhin publik më të ulët në rajon, që është një arritje e madhe. E ka dalë që pavarësisht se ishte në kushte rimëkëmbjes së shkatrimit e të izolimit ndërkombëtar, dhe pavarësisht se mund në mesin e krizës më të madhe të botës prej viteve, prej krizës së madhe të depresionit të mes luftrave dy botërore, mes luftrave botërore, faktikisht Kosova ka pasur rritje më të madhe ekonomike në rajon. Sidomos viti 2008-2009. Pikërisht, jo vetëm aq, por ka qenë konsideruar edhe si për vite me radhë si top reformatore nga Banka Botërore. Që ka qenë arritje e jashtëzakonshme për një vend që del nga lufta, në mes krizës botërore me dalë me urim e kem. Ne kemi disa institucione për shembull të konsoliduara si policia, dogana, të cilat janë me të vërtetë lakmi për vendet e rajonit. Po shikojmë nivelet e ndryshme për shembull që tregojnë edhe flasin për shëndërtimin. Shikojmë nivelin e krimit. Kosova ka të krahasueshme me Evropën Veriore. Në Kosovë vitet diku tek 0.91 banor për 100.000 banor. Ndërkohë që, po themi, në Shqipëri është 3.4-3.5. Ose Serbia është 2.3-2.4, ose marsit vitit e kam mbi 3, ose mbi 2. Pra, Macedonia ka 2.7. Po të krahasohet me, ose me shpeshtinë e krimeve të dhunshme, ose me format tjera të krimit, Kosova vërtet është, ose me janë shikëm shumë raportin e WHO-s, për organizatës botërore të shëndetësisë, shikëm që Kosova përshumë ka nivelli më të ullët në Evropë të konsumit të lëndëve narkotike. Pra ku do t'i marim raportet ne? Po të shikëm shumë në analizim raportet ndryshme. Kosova të vërtet në aspektin negator të ndryshme të maqëm, të krasushëm, vërtet ka pozicion të admirushëm. Mi përmend pak më herë sistemin bankar. Kosova për shembull ka 1% më të ulët në rajon të kredive të këqija, që është vërtet diçka për të lakmuar, edhe për të vlerësuar. Ne ja kemi dalë, po themi, edhe pse me kushte vështira të lindjes së shtetit, me ndërtu një shtet funksional, i cili me hapat ngadalshëm, por të qëndrueshëm, është duke u bërë, po themi, i pranueshëm në arenën ndërkombëtare, gjithmonë më tepër, dhe është duke u konsoliduar. Ajsa mund të jetë në shumë fusha ndryshme më përpara se vendet fqinje që kanë si punë Shqipërisë, që kanë mbi 100 vite shtet. Mirë, e ke desha po para se të flasim të gjitha këto referenca që i përmendni Adri të lindjen e shtetit, megjithatë e pranuam atë delen siç tha, por megjithatë pranuam edhe diçka që na e diskutuam herën e kaluar gjykatës speciale, që ishte një lloj ofendimi pas gjithë asaj kohë të ndërtimit të institucioneve. Genti desha konkretisht se dilemat të pavarësisë mbikëqyrur edhe rrugës për pavarësi të vërtet në debatin e parë, nëse të kujtohet, i ke përmendur, i ke kategorizuar vështërsitë të terit e pavarësia e plot brilë, i ke përmendur edhe ndarjen e Kosovës, pastaj i ke përmend varianta tjera, la, ku është këtë dalim në rrugtimin e pavarësisë Kosovës, ose ku është prekjen? Jo, disa elemente janë me rëndësi, po kështu për me bo një rikëthem pak historik. Piletrave deklasifikume ta Shollbruku e qënë në kohë midis bombardimeve, një pytje, është a e ka humbur Miloševiqi mendjen, me qenë se nuk po nënshtrohet. Edhe unë nuk menoj që është problem psikologjik i tij, nëse ai ka pasur kështu rregullime mentale, po u kon problemi në trish kalkulime të tij qendrore politike. Të Miloševiqit se ka refuzuar Rambujen. Dhe kjo lidhet diçka me pavarësinë. E para ka qenë ai ka pasur ka qenë totalisht i vetëdijshëm për mungesën e konsenzusit ndërkombëtar
mungesën e qëndrushme të një konsenzusit qëndrushëm për mbështetje të fushatës NATO-s. Qeveria në Gjermani, në Francë edhe në Itali kanë pas probleme të theksueme dhe rezerva të shtuara raport me intervenimin. Faktori i dytë është që edhe këto e konfirmon edhe Clarku në librin e vet, ai po ashtu ka pas informacion që NATO nuk është efektivisht e përgatitur për fushatë intensive më shumë se sa 4 javë. Dhe ai ka pritë që bën rezistencë 4 javë dhe manderi negocion marrëveshjen. Komponenta e tretë është që ai ka përgatitur operacionin e patkojit dhe deportimin masiv të shqiptarëve që rezulton me 850.000 njerëz të zhvendosur dhe ka menduar që del me një situatë tepër të favorshme në teren me një konstelacion të ri ndërkombëtar dhe rinegocion marrëveshjen. Në fund kur miratohet rezoluta 1244, reagimi i tij i parë publik është e ruajtëm sovranitetin e Jugosllavisë mbi Kosovë. Por ajo ka ruajt realisht është na sot interpretimi kryesor për rezolutën 1244 ka qenë ky, meqense ajo e thot tekstualisht këtë. Por në vendimin e gjykatës ndërkombëtare drejtësisë janë disa elemente që imponojnë një interpretim me më shumë finesa, për shkak se vendimi i gjykatës ndërkombëtare drejtësisë konstaton që shpallja e një anshme pavarësisë Kosovës nuk është në shpërputhje me rezolutën 1244. Në Kosovë u minimizuar rëndësia e atij vendimi, për shkak se ka qenë pro. Më paskon kundër Kosova kishte pas tepër më shumë vështirësi, sepse gjykata ndërkombëtare drejtësisë e ka rrëzu shpalljen e pavarësisë të Rozedis Jugore në 65-ën, Turqëve Qipriot në 83-shin, Republika Serbskës në 92-shin, madje në rastin e Rozedis ka bërë thirrje ndërkombëtare për mos njohje të shpalljes së pavarësisë. Kështu që në nivel juridik, një prej argumenteve që është që problemi i krejt këtyne refuzimeve të shpalljeve të pavarësisë nuk ka qenë te unilateraliteti, por në fakt ka qenë tek rrethonat praktike. Në Kosovë konsiderohet që me qenë se rezoluta 1244 ka qenë vetëm e përkohshme dhe nuk ka para terminim të shpalljes mundshme për pavarësisë. Kjo është një prej argumenteve, shpallja unilaterale e pavarësisë nuk është në shpërputhje me to. Një prej argumenteve tjera për shembull që përdoret është që thuhet se e kanë shpallë përfaqësuesit e popullit dhe jo të zgjedhurit e tij, për shkak se të zgjedhurit kanë operuar rreth kornizës kushtetuese. Në Kosovë kritika kryesore u kam pse po thuhet përfaqësues dhe jo të zgjedhurit, ndërkaq që ky në nivel ndërkombëtar juridik ka qenë një prej argumenteve pro Kosovës. Kështu që në nivel të pavarësisë, në nivel të drejtës ndërkombëtare, nëse Kosova nuk ka pas mundësi për me ndryshuar rezolutën 1244, sot i ka kapacitetet për interpretim të saj. Tek koncepti i pavarësisë mbi këshyrën, unë pajtona me juve që paketa atisarit ka qenë një çmim i madh, por ky ka qenë një proces i komplikum politik për me siguru mbështetje. Brulli, një studius tepër voluminoz i krejtë rasteve të shtetë ndërtimit, konstaton që problemi më i madh nuk është legjitimiteti i mbrëmshëm, është i domosdoshëm, por funksionaliteti i shtetit kërkon legjitimitet jashtëm. Kosova e ka shpallë në dhe të nishin pavarësin, nuk është problemi organizuar referendumin edhe më të njohë vetë Shqipnia. Problemi u konë me siguru partneritetin me Amerikë, me Britani, me shtetet tjera relevante në botë. Dhe kjo ka shku në përqita binar diplomatik si kur qështje. Te problemi tjetër, te shtetësia kontestume, zakonisht për me kritiku një pi akuzave që mirët kështu pi kritikave për devalvim shtetësisë Kosovës është kualifikimi i Kosovës si kur shteti kontestum. Problemi është që edhe në listën e shteteve të kontestume, Kosova me gjithat është ma afirmative. Për shembull, me marrëveshjen e Oslos, Palestina nuk ka as kontrollën doganaj, merr Izraeli dhe mandej shpërndan një përqindje të caktuar. Ndërkohë që Kosova ka një sistem të unifikuar. Një sistem të unifikuar doganor. Edhe te problemi kontrollit territorial nuk shkon, nuk ka në Kosovë, ka problem në ushtrim të sovranitetit të veri, por nuk janë checkpointat sikur në West Bank me kaluar nëpërmes autoriteteve nëpërmes autoriteteve izraelite. Në anën tjetër, problemi është që po ashtu në termat shtetësisë ka një pasaport e cila përkundër restriksioneve caktuar çarkullon, por nuk duhet me marrë me një shtet tjetër që është ndodhur për shembull me pjesë tjera të kontestuame të Kiprës. Në anën tjetër nuk është sikur Abkazia dhe Osetia që u dash me outsource sovranitetin. Kosova është një shtet me tepër shumë vështirësi, por për faktin që është në vitin 2008 u shpall sikur shtet përkundër një rezistence enorme për qenë skenari i kundërt. Marrë në konsiderat vështërsit, evoluimi ka qenë i konsiderushëm. Edhe, në fund, edhe një detalj. Orban Gjaferi, me një shkrim kur shpallot pavarësia e Kosovës, thot, çka do të vjen mas pavarësis, thot, mas pavarësis vjen dëshprimi. E vërtetë. Për shkak se ëndrat jenë gjithë herë më të bukura se realiteti.
procesi i pavarësisë Kosova, përveç që e ka pas nivelin më të lartë të kontestimit ndërkombëtar, e ka pas edhe problemin më të theksuar në hapësirën e Jugosllave, nivel të ndërtimit institucional. Në vitin në qershor, 10 qershor, 99 në Kosovë nuk ka ekzistu asë një institucion i trashigum prej viteve 89. U dashtë me ndërtu prej parlamentit, prej forcave të ekzekutivit, prej gjyqësorit, totalisht prej zeros. Kështu që nuk ka qenë vetëm tranzicion i demokratizimit, po edhe i ndërtimit të institucioneve. Kosova ka pasë ngarkesa në sovranitet me misionin bikqyrse. U dashtë me kalu unë mikun, EULEX-in, ICU-n, grupin drejtuesë ndërkombëtar. Edhe sot duhet me shku me një proces tjetër për me siguru një konsenzus ndërkombëtar në bisedime me Serbinë. Marë parasysh nivelin e sfidave strukturore, kërkush nuk e konteston që Kosova ka mujtë me bo ma shumë, por se krahasuar me rrethonat, Kosova në praktikën ndërkombëtare qëndron në pozicion relativisht mirë. Është edhe një fakt tjetër edhe e kryta, ka një herë për shkak të dëshpërimit mbrëmshëm politik, ekziston një neglizhencë e përkushtimit historik që është bërë për shtetë ndërtimin e Kosovës. Krijimi i shtetit, ndonë së është i mundshëm, është një praktikë tepër e vështirë në nivel ndërkombëtar. Sot, kurd e organizuan referendumin, për pavarësi, për kundër faktit që patën e përsi ushtarake më të madhe se sa ushtria e Irakut me kushtetutën e vitit 2005, ata janë njësi federale e Irakut. E morën edhe qytetin e Kirkukut, jashtë territoreve të veta të njohura. E shpallën pavarësin dhe në munges të njohjes ndërkombëtare, për kundër faktorizimit në teren, ata shkuën në pozicion edhe më dopt. Njëjta ndodhi me Katalonin, rajonin më i zhvilluar ekonomik në Spanjë. Dhe po ashtu, shkoj në pozicion tash ju suspendu edhe autonomia edhe me totalisht në kontrol të autoriteteve Madridit. Për mësë me shku ma ljarë për shambull të Tamil të në Sri Lankë, cilë kam pas edhe aviacion ushtarak. Edhe u asgjësuan. Edhe u asgjësuan totalisht. Nivel të kapaciteteve militare kam pas edhe aviacion. Po, për shkak mungesës të mbështetjes ndërkombëtare, e humbën këto. Kështu që marrja mbështetjes ndërkombëtare nuk është një proces i lehtë dhe shpesh herë kërkon kompromise. Mrena mund prodhën frustrim, por se shtetë ndërtimi është një proces i lehtë shumë dhe si pas Gjaferit, është ajo ka qenë shkrim profetik, në base ajo që ka është sakrificë historike për shtetë ndërtim, nuk është shëndru me të njëjtën mos investim kreativ për konsolidim të institucioneve. Atër, po më nalim të kontestimi, pëse Kosova është me gjithë të përparime që i përmende ma heret, e përmende një 10 për tyre, pëse është ende i kontestuar? Pëse Kosova ka... Si fund? Kosova ka vetë një kontest, edhe kontest i vetëm që ka është me Serbinë. Për tëra tjirat, Kosova është e kontestuar për arsuje që nuk varën e nuk lidhe me Kosovën. Për janë nga arsuje kretë konjunkturalet globale. Një është kjo dimensioni thelbësor, po themi, i geopolitik, i ndarjes lindje përëndim, kjo dhe lufta e re eftot, që për shofim duke u manifestuar ditëve të fundit me sulmet në Siri. Kosova në farë mënyrë është ndruar në një teren për plasje me disë të bashkët Amerikës dhe Rusis, ose përëndimit dhe Rusis. Dhe kjo nuk është diçka që varet nga Kosova, asë që mund të këshin parashikuar. Kush mund të këshin parashikuar që pak muaj pas e në shpallën pavarësin, do shkonte Sakashvili të provokonte Rusët, e mande Rusët pushtonin Abkazin dhe Osetin. Kush mund të këshin parashikuar, mande Krimen dhe rebelimin e Donbasën. Pra, një nërë arsyet e një pjesë, një nërë shkaqet përse në Kosova e ndë ngrejt e kontestuar, është aspekti geopolitik. Dhe kuptohet që këndarja geopolitike ka dhe salit dhe vetë. Për shemë në kushtet kur ke shtete si punë Venezuelës, Bolivis, që e konsiderojnë presidentin Amerikan kriminele, kështu mëra, nuk mund presim neve që të nënda njofi Bolivia dhe Venezuela. Jo, përsa korë nuk kanë dyshurët diçka me ato shtete, ose me konjunkturën ndërkombëtare. Kjo është një element. Elementi tjetër që e vendeve, dhe shkaku tjetër që nuk në njojnë, ka të bëj me faktin që shumë vende gabimisht mendojnë se njohja e Kosovës inkurajon probleme të tyre të brendshme etnike dhe separatizmin që kanë brenda. Spanja, si dhe mështë. Spanja në mërë veçantë, Kipra, Greqia, Slovakia dhe Rumania, të cilë kanë tëra probleme dhe gabimish me ndojnë, për edhe vendet e tjera, përshëmë që janë Dashamirës, përshëmë Guatemala, vendet e tjera që në arenë ndërkombëtare nuk është nga kundërshtojnë ashtë, për prapë se prapë me ndojnë gabimish se njohja Kosovës do t'i ushqejtë këto elementet.
Kështu që neve gjitha këto dy aspekte nuk varen prej Kosovës, në kuptimin që tjetër element i rëndësishëm është që një pjesë e vendeve që kontestuan fillimisht Kosovën mendonin se ishte një veprim i palishëm, edhe ishin vende që mendonin se rasti i Kosovës ishte rast kundër rendit ndërkombëtar. Kjo problem u adresua me vendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Ka pasur edhe disa vende të tjera që shikonin pavarësimin e Kosovës si një kërcënim ndaj stabilitetit, edhe shikonin modelin e Kosovës si një problem problematik që shkaktonte trazira në rajon, prandaj nuk duhej inkurajuar. Edhe ai problem është adresuar nga Kosova nëpërmjet dialogut. Nëpërmjet dialogut të vazhdueshëm dhe konstruktiv që ka bërë Kosova me ndërmjetësimin e Brukselit, e Bashkimit Evropian, me Beogradi, faktikisht ka dëshmuar që Kosova është një vend paqëdashës, që do të ndërtojë marrëdhënie të mirë me fqinjit dhe që do që problemet e skaluar të zgjidhen në mënyrë paqësore me dialog dhe mirëkuptim. Ky është një sinjal pozitiv që ka bërë që shumë vende që kanë pasur më dyshje për Kosovën ta njohin. Ngjerë dy dimensionet e para, ato zvarren prej nesh. Domethënë nuk ne mund të kemi shtete dashamirë për shembull, por që janë për shembull pjesë satelite të si për shembull India, ka vende si Nepali, si Butani, si Mongolia, të cilët në politikën e tyre të jashtme orientohen për shteti kryesor që është i tyre. Njëra gjë me Rusinë. Rusia ka një varg shtete satelite si janë Stanet, Turkmenistan, Tadzhikistan, Kirgjistan, Kazakistan, të cilët Armenia deri diku, të cilat në veprimet e tyre në politikën e jashtme orientimin e marrin kryesor nga Moskva. Edhe për ta marrëdhënia me tyre me Moskën është shumë e rëndësishme se sa konfirmimi i një shteti të vogël pa përfillshëm që është shumë larg si Kosova. Kështu që në këtë aspekt ne duhet ta kuptojmë që Kosova mund të bëjë më shumë, por jo dhe aq shumë, sepse këtu ka një frustrim turbancëm të pajustifikuar. Numri i shteteve nuk rritet. Domethënë, i fundi shteti ishte 2006 se Sudani i Jugor, por nuk kanë rritur që të futen në OKB, por nuk ka rritur numri shteteve, nuk ka rritur stoj më shumë. Ato janë 193 në OKB, s'kem ç'i bëjmë. Janë disa tjera që nuk janë OKB, por që janë prapë shtete si. Por e them këtë gjë për të kuptuar që neve ato që ishin dorë të Kosovës, në farë mënyre i kemi shteruar. Ne përpiqemi për t'treguar që Kosova është gjithashtu një shtet i cili jo vetëm e zgjidh problemet e rajonit edhe me fqinjet në mënyrë të paqëdashme, por edhe problemet e brendshme nëpërmjet akomodimit të pakicave, por edhe do përpiqemi të bashkëpunojmë këtë gjë. Për shembull, ne kemi sinjale nga Greqia që nëse zgjidh problemi i Kiprës, Greqia njeh Kosovën, Greqia ka marrëdhënie të mira me Kosovën, ka një zyrë këtu në nivelin e ambasadorit, ambasador relativisht rëndësishëm, pra ka vullnet të mirë dhe Kosova po shkon drejt konsolidimit. E them këtë gjë se për te mos njohjeve, ka shumë shtete për shkakun që nuk e njohin Kosovën, për të arsye që përmenda më herët. Po ka pranuar gjithë. Po ka pranuar pasaportët, ka pranuar dokumenta, ka pranuar institucionet. Prandaj përmenda. Pra ka diku 170, ka pak 175 shtete të konfirmuara që shtetas të Kosovës e kanë marrë pasaportën. Dhe pra kemi një një fjali përfundimtare. Fjali përfundimtare është vetëm pak referencë madhështë agenti që duhet të shikojmë një kombinim të dyja gjërave. Legjin vetë ndërkombëtar për konsolidimin e brendshëm. Sepse faktikisht e njohu OKB-ja pavarësinë e Bosnjë-Hercegovinës pas Slovenisë dhe Kroacisë, mirë po gjatë në teren e përmbysën situatën dhe solën Daytonin në këtë lloj çamuri, këtë lloj çorbe të rrëmujshme që është Bosnia sot. Kështu që nuk do të parë vetëm ndërkombëtar, por do të parë edhe konsolidimi i vendit. Dhe mendoj se sidomos në kushtet kur ky dallim gjeopolitik lindje perëndim me sa duhet ka për të zgjatur. Ne duhet që të ulin pritshmërit për njohje të reja, por të mendojmë e fokusohemi të ato njohje strategjike. Edhe konsolidimin brendshëm. Edhe konsolidimin e brendshëm. Pra konsolidimi një shteti i cili me të vërtet e fiton gradualisht respektin në nivel ndërkombëtar, fuqizimi ekonomik, kushtarak, politik në arenën ndërkombëtare dhe marrëdhënie strategjike dhe duke përqendruar energjitë në ato shtete që na hyn në punë, që janë pesë vendet mos njohëse të Bashkimit Evropian, sepse për neve hapi tjetër është padyshim integrimi në Bashkimin Evropian dhe NATO. Prandaj nuk duhet të vazhdojmë me ajo gara e modës që ishte para disa vitesh, ja dhe një shtet e një shtet e një shtet. Ne kemi pasur një ritëm prej 2-3 njohjesh në vit që është i kënaqshëm. Dhe duhet të kuptuar që më shumë se sa është e rëndësishme, është e rëndësishme që ne të konsolidojmë si shtet e të kemi ato njohje, atë lloj përmirësimi marrëdhënie diplomatike që i vlen drejt për drejt qytetarëve të Kosovës, sikurse është marrëdhënia me pesë vende që sajnojnë në Bashkimin Evropian. Atëherë, kjo është sepse është shumë interesante. Jo, po ama është fundi. Okej, okay, okay. Fundi. Kaç ke sekondat e fundit? Jo, po për de... okay. Fundi është. Po, okay. Kemi 10 sekonda i pata po. Domethënë, kjo është fundi
i tri debateve të kësa jave. Javën e arshme, besoj që do kemi analizën e partive politike, ndoshta dy parti politike brenda një emisioni, dhe të ajten në një mënyrë apo tjetër mund të përfundojmë debatin në studion B, ndërmjet Gendit dhe Adit. Nëse mund të quhet debat, pra sysë është ma shumë se sa debat, faleminderit Adri, faleminderit Gendit. Faleminderit dhe juve.